as të humbesh zemrën me majqel. E di sa shte let, mos më krus, mos më shu, e me dit ditën tanë me ba me qesh, e me ba me qesh. Tash po pushon, oh, oh, krejt shpirti ma mrekullu, oh, një të krat par dhe një her me i pas provu, oh, me mujt me pëtëru. E për njerëzve noj dit, me mujt me u largu. Ko kaloj, jam sëm bashkë me jetu, morë tokën zemën ti në kratë tu, në i herë me flutur, por një dit ti erë dhe më thë, unë një motër nëjë për mbi dhe, në sër njësë më në fush më pre, ti mos haro. Qka ma shtrëngu, nuk mund me pranu. Atë natë majta që ty du që kju, kur mjesi ishte s'ju. S'mujta si dhe me u besu. Mirë se u kthyer. Sa po dëgjuat Vlashen Savën në një këngë në qendër të së cilës është padyshim njeriu, sipas një këndvështrimi po aq shqiptar sa edhe të substancës franceze. Mirë, ndërkohë që presim mbritjen e Savës në studio, po ju them që është një djalë jashtëzakonisht i talentuar. Ai ka studiuar për piano, jeton në Paris, natyrisht që është natyre pavarur, ka ardhur në Shqipëri sepse dje dhe sonte
ka patur koncerte në tek piramida bashkë me këngëtaren Elina Duni, me siguri një sukses i madh, sepse në Shqipëri ka një dëshirë të madhe për të dëgjuar koncerte të vërteta, koncerte të mira. Miratere, Vlashen Cata. I gatshëm jam në fakt për të të shkurtuar emrin në një formë, si një shenjë dashamirësie. Mirë po, nuk më vjen. Dhe ti më ke thënë mua që edhe në Paris, ata nuk të quajnë Vlashon Sata, po të quajnë Vlashen Sata? Vlashen Sata. Sata. Aksenti është, teksti që kemi ne është aja e fundit. Përgjithsisht, ne kemi rrokjen e para fundit, si efeks. Ne kemi të gjithë rrokjet që na vinë për para. Duke u rrokullisur me njëra tjetër nga tërshëm tani më. Mirë se erdhe në program. Faleminderit shumë për pritjen. Po natyrisht. Edhe jam shumë i kënaqur që jam... Ti do të mund të bëje fare mirë pjesë në një projekt interesant që ne në Agon Channel kemi, që është Duart Rokitje. Ku ne i kthejmë sytë ose i japim Duart Rokitjen, vajzave e djemë vetan që jetojnë në vëndet të tjera dhe bëjnë të flitet për Shqiprinë. Duat të të pysë me një herë, për diçka që më ka bërë përshtypje tek ti, natyrë shumë pozitive, vjen në Shqipëri për të thënë fjalë të mira, pra, po të shohësh retorikën tënde, mënyrën tënde të të shprehurit është ai është njeri i mirë, ajo është njeri i mirë, ky është shumë pozitiv, ai është shumë i dashur, ai është shumë i talentuar, ai është shumë i sjellshëm, shumë të dashur, shumë të mirë. E ke të qartë që kjo është domosdoshmërisht jo shumë realiste për këtë vend? E di si është. Mos mendoni që unë jam gjithmonë kaq i lumtur. Ideja gjithë kësaj është që unë besoj shumë që njeriu shpesh nxjerr nga vetja atë çfarë të tjerët mundohen që t'i nxjerrin. Ose më mirë nëse shohim te dikush diçka të mirë dhe mundohemi që të marrim për bazë vetëm atë të mirë, e para na bërmë mirë neve, kjo është edhe patjetër një formë egoiste. E dyta dhe atë tjetrin e vën në pozitën që thotë, "Okej, edhe unë jam në fakt ndoshta kështu." Dhe përgjithsisht mund të kalosh ato pak kohë në këtë atmosferë pozitive. Më pëlqen që të kishta sa më shumë të pjesë pozitive. Sa më shumë dhe ndoshta edhe e nxis duke u munduar që të shikoj këtë pjesë. Është vërtet që ndoshta ndonjëherë mund të jetë egzageruar, por unë mendoj që jemi një popull me historinë tonë, si gjithë popujt. Dhe ti kthehemi pak Francës, duke pasur parasysh që francezët janë qoftë do të mund të bëjmë një përgjigjësi për popujt që nuk është shumë ide e mirë, nuk konsiderohet shumë e mençur, por megjithatë le të japim ca konsiderata të përgjithshme, siç thon ata për ne që shqiptarët janë me bisht, për shemb. Po, edhe flasim ne pak për francezët. Por shqiptarët që njohin francezët janë goxha me nivel, sepse me nivel pas një diskutim. Kemi tanët që shkëlqejnë prelocaj e shumë të tjerë. Ti atje je një djalosh i sofistikuar la longue civilisation francaise, apo ke në një dalgë kështu si të kithët Shqipërie? Tani, unë fakt jam, si do qoftë, jam biri këti vendi. Dhe me thënë, unë jam rritur me... Pra her pasere ti e mbrapsht? Si biri këti, po, ka shumë mundësi, kam dhe unë pjesën ti me shumë impulsive, ose ne jemi të gjallë, jemi shumë të gjallë, në njerë të pa kontroluar të ajo pjesë e gjallë, po në të njëtë në kohë kemi një kështu si një magji. Unë jam rritur me zizolonja, pa drita, me dush, me shkrepse, alidemi, ndërronim gjithë ato darkat verave për të shpikur një lojë të re. Nuk jam rritur kjo është Tirana që thot përshëndetje, ne thonim mirë dita, mirë mbrëma, mirë dreka thonim diku në verim, diles njerë kështë jam qenë me piknik. Kështu që nuk e haroj këtë pjesën, besoj që kam pasur fatin, tjetoj një fëmijëri të bukur, t'jem shumë i dashur nga familjarë. Kjo ka qenë fati im, do me thënë besoj që kjo më ka ndihmuar shumë. Atje jam pastaj rrumbullakosur pak, ato filtrojnë më tepër, besoj. Ata filtrojnë më tepër? Mendoj që filtrojnë... Ata analizojnë më tepër? Po, është... Njerëzit një jetën e përditshme atje janë më të kujdesshëm? Janë, besoj që janë. Mendoj që... Nuk e dim, fakt, është shikë e vështirë të japësh citate, po... Të japësh përgjithësime kjartë. E diqa po vera re një fakt që ne akoma kur... Kur ushqemi, ham pak me kokën si për pjatës akoma, atjera, atjera, dhe më
vere pak ato ngrysjet apo ku diun rryljet. Pak, pak, dhe më si, më bën pak vështirë. Si janë francezët? Pak më të distancuar. Po, kam vështirën më... që është një kulturë që i ka dhënë mundësinë vetes të marrë frymë më lirshëm, edhe e kanë pak shansin që kur nuk e ke barkun plot, ndoshta atrurja ka pak më të vështirë që të qarkullojë më lirshëm. Edhe që ti të qetësohesh dhe mos të varesh në mënyrë të pandashme nga ego jot. Domethënë të mundohesh që të shikosh edhe të tjerët, ta vesh veten në një pozicion, po si ndihet ai tjetri në raport me mua, jo vetëm si ndihem unë në raport me tjetrin. Vlashent, ti je më shumë pianist apo kitarist? Apo pak nga të dyja, apo gjithmonë të dyja bashk? Unë jam një ri. Pastaj pjesa tjetër e pandashme është muzika. Mendoj që kam lindur me këngën, kam dashur të lindte opera. I me më, vraponte për tek materniteti, atëherë nuk ka pasur taksi apo kështu, ose të paktën të mit nuk kanë pas mundësinë atko. Kështu që sa po vinte ambulanca që t'i merte, unë gati doja të dilja te opera, si duke që atëherë kam pas dëshirë të këndoj. Kam lindur me këngën, besoj që piano më ka qenë si një gjysh që ka pas gjithmonë fjalë turta, për fatin e keqëm s'kam njoft asnjë nga gjyshrit e mi. Kitara është diçka më personale, më adoleshente, më e vogël, më intime. Ti mund ta marrësh kudo, në një çadër, në gjipe. Piano është është si deti. Po te deti mund shijosh edhe e bukur është kur e ke bërë gjithë detin këmbë, pastaj shijon to notat e vogla, domethënë shijon pikzat e detit. Të gjitha janë, në fakt, mendoj që unë fle, i thonin në Kosovë, në muzikë. Edhe për fatin e mirë, them që e ndje veten rahat aty. Jam i lumtur që jam në muzikë, në fakt. Kur mërzitem ato njerëzit që the që ndoshta nuk janë gjithmonë pozitiv, ose edhe unë dorëzohem një moment, edhe unë dorëzohem. Me raste. Fle aty, edhe më pëlqen këtë pjesë. Nga kjo unë kuptoj që ti ketë shtëtuash në përmjet vargjeve të poezive të cilat pastaj muzikohen, po nga ty. Si kantautor, ti nuk je një kantautor si përfaqësor i laleluleve, ti je i thelbit dhe i, dhe themi, i thelësis, që ose do mund ta themi këshu. Kënga që këndove, erdi tek unë si një rëfim, si një rëfim i nga dalt, i papërtitshëm, i but, gati-gati për të më vënë në mendim, a i kishte lidhje me njeriun, me fluturat, po me njeriun, si me thënë, ti dëshiron që vetëm t'i apësh një mesaj në mënyrë paka shumë të distakuar, të shkëputur nga të tjerët, apo po t'kishe mundësi do t'i influencoje ata, do t'i ndikoje, do t'i tregoje diçka për të ndryshuar pozitivisht? E di çfarë është pak kompleks, unë besoj që diskutoj edhe me artistë ndryshën, unë mundohem që të tregoj një histori ose një ndjesi që unë kam, dhe mundohem që të punoj sa më mirë që ajo të jetë sa më e mirë në të gjitha parametrat, qoftë tek fabula, qoftë nga zgjedhja e tekstit, ritmi i tekstit, nga kadencimi i tekstit, nga muzika e tekstit në vetvete, pastaj kjo e shkrir... Cila është fjala që përdor më shumë në tekstet e tua? Liri, dëshirë, skuadër, modernizëm, ndryshim, rilindje, kush është fjala që përdor më shumë? But, mbesoj. Besoj që është fjala but. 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 Morbido, but. Po, eksakt, e but. E but. Si i thonë frëngjisht? Dus. Dus. Dus, që është edhe në të njëjtën kohë do të thotë edhe sheqer. Se që më vjen një ndjesie të mërshme e janë bëllëm. Dus. Dus. Dusmo? Dusmo është nga dalë. Ajde nga dalë. But dhe dusmo është, po, eksakt. Kur vjen nga Parisi, si e gjen jetën artistike të moshatarve të tu në Shqipëri? Apo nuk ka një jetë artistike të moshatarve tu në Shqipëri? E di çfarë më bëri përshtypje? Kur ishim tani në Prishtinë, ishte hera parë për mua, edhe sa mirë që ka shumë shqiptarë, sepse kanë një farë ndryshimi duke qenë paka shumë në të njëjtën atmosferë dhe në të njëjtin dinamik, në të njëjtën shije, gjithsesi. Janë më të edukuar, janë më etiketjal, janë më të sjellshëm. Ato na duan ne, dhe unë mendoj që ne gjithashtu mundohem, do me thënë, ato na duan për diçka, ne i duan për një tjetër, jo? Është një formë që të bashkohemi në ato që na mungojnë, ose që na ndihmojnë që t'jemi më shumë bashkë. Unë mendoj që përsa pash, janë disi, ka një shije, janë pak më të sofistikuar ndoshta.
janë më të qetë, janë më duket sikur ngjasen më shumë me kulturën gjermane. Me sa kam pa unë të paktën. Kurse ne shqiptarët e Shqipërisë jemi pak më me sentimentalizmat e Italisë, me zdeu. Ato janë më të qetë, të dëgjojnë, nuk thon asgjë, janë shumë të qetë saqë unë në fillim u tremba pak, pastaj thon sa fjalë që të vjen kështu si një uragan edhe të marrin me fjalë shumë të thjeshta, shumë shqip, të kënaqin shumë. Në fakt, po doja të thoja që atje organizoja një festival në formë kulturore, do me thënë që i shfaqet publikut në mënyrë kulturore për ta kultivuar, për t'i dhënë diçka më tepër, etj. Etj. Nuk e di sa janë këto në Tiranë. I ke marrë në atë festivalet e Shqipërisë? Nuk do që të marrësh pjesë më në to, mos do shta kur, nuk duhet thënë kur, dhe mbase ti një ditë, mbase të duhet që të vish që të shkosh në festivalin Europian? E di si është, ideja është që në fakt, mundohem që të shikoj gjithmonë të mirën, po vjen ka momente që ti thyesh sepse shikon që për interesat vogla humbasin interesat më të mëdha se artistët, individët apo populli ka nevojë. Dhe ne pa çka se shahemi shumë, ndonjëherë e vrasim shumë njëri tjetrin pa dashje ose pa e menduar me të vërtetë mirë, kemi nevojë. Kemi nevojë për art sepse arti të bën që ti jesh më i qetë, më i njerëzor, më i butë, të marrësh frymë dy herë përpara se të flasësh. Nuk them asnjëherë jo, nuk them asnjëherë jo, por në fakt fjalët janë fjalë dhe veprat nuk kanë shumë fjalë. Kështu që ndoshta si të trajton dy Duart Rukitje për dy sentenca të tua, të cilat dolën natyrshëm atëherë kur nuk priteshin. Si të trajton Shqipëria mediatike? Pa kuçkërisht apo në mënyrë direkte? Mendoj që mungon tradita në Shqipëri, përsa i përket gazetarisë apo gjitha këto. Ne kemi shumë pak, unë jam shumë i lumtur, shumë i privilegjuar, gjithashtu, sepse besoj që po komunikoj me personin që kam adhuruar gjithmonë nga mënyra se si përcjellte, bluante, artikulonte mendimin dhe adaptonte atë në të gjitha sferat dhe dimensionet që për cilën dhe transmitohen, merren dhe jepen. Por, besoj që shumë njerëz më kanë dashur në fakt. Ti jemi sinqert? Po. Shumë njerëz më kanë dashur, janë munduar që të më përkëdhelin. Disa të tjerë, besoj që kjo mënyra ime pak naive, duket pak naive ndoshta, e kanë marrë si një dobësi. Po kjo besoj që është problemi tyre. Nuk i bën më të fort, besoj që dhe unë nuk i mundohem që mos ta lodh fare vetëm me këtë lloj energjie. Nuk e di, besoj që më kanë dash. Më shumë se mua, në fakt, kanë dash muzikën që kam bërë, dhe si që po thonim më shpara, që nuk i dash përgjigje deri në fund, do shtë se s'munda, ta them, ta manë fjallën, kërë më baroj punë me një këngë, puna ime më baroj. A i tregoj dikujt, a po them diçka me men, a i duhet dikujt, gjitha këto janë për të diskutuar. Për mua është, e bëra atë të gjithë që a kisha në zemër, e thash, ka që ishte. Si ka shkuar bashkëtesa me atë vajzën parizienë me origjinë nga Maroku? Pashi dhe ma thoni ju, se në të në kena. Ishte një franceze ke të vidije. Jo, në fakt, e disi është e shumë veta më thonë, të pëlqenë më shumë shqiptarët apo të pëlqenë francezët. Unë i them që më pëlqenë njerëzit, ato që më bëjnë të mësoj, që më qetësojnë përgjithsisht. Edhe kam pasur fatin. Dhe nga vajzat me profil të dyja vendeve, cilat kanë qenë më instruktive o pozitive o miqësore me ty, me partnership? Digjo, e di si është... Ja, vlen, në fakt, rënkove aqë natyrshëm dhe ishte një rimors këshu... Ato që më kanë dashë më tepër, besë, sepse kanë duruar të gjitha pjesët e mija më të vështira, si që është mali për atë dhe, është i qikë duket patetika, po ju betohem që e di për qatë mërë mali kur bje shi, rrugës liceut, nuk është shtruar, po ka pluhur. Edhe i shiu, bënd sa këshu goditje, paf, paf, dhe është një aromë, që nuk e gjedot në asë një vënd. Edhe më kujton gjëhat më të bukrat fëmirisë. Nuk e dipse, duken si fjallë të bukra, po ju betohem që kjo pjesa më mungon. Më mungon... Këtë tjetër,
Më mungojnë, ne kemi jetu dramat forta, dhe një herë më duket sikur kam qenë nëndër, kam jetuar, si gjithë ne, nuk është se jam vetëm unë, po, ose shpresoj një pjesë prej nesh, 97-ën. Pas 97-ës, unë me djalin tim të Dajës, shkojmë në Shkodër, sepse origjinat e dy familjes janë nga Shkodra. Dhe unë deri në moshën 5 vjeçare kam bërë pushimet e mia atje, kështu që marr dhe dialektin shkodranisht sepse e dua atë vend. Po më tepër se vendin apo njerëzit, dua atë kulturën, mentalitetin që kanë ditë me knu, kanë ditë me boshaka e kanë ditë me kcy. E kështu që ne shkojmë mbas 97-s, kur ishte gjendja e zakonshme, shkojmë në Shkodër shumë të lumtur etj etj. Harrum që gjendja e zakonshme atje ishte më përpara se në Tiranë, diku më duket ora 5, po i kam qenë pak i vogël. Dalin kushërinjt me na kërku, sepse ishin bërë shumë marak dhe kishin frikë se po na bërtisnin, kthehemi në shtëpi. Kishim një tas tjerë, gjysma e tasteve nuk punonte, kishim një gitar me dy tela, kishim maraki që unë nuk e pija, po atë natë kam pirë për herë të parë, djath, edhe pak buk të thekun. Edhe na ikën dritat. Edhe kështu që kaluam gjithë natën duke këndu. Kjo ka qenë një kujtim që unë e maj mend dhe të gjitha këto ndarjet me njerëzit, do të thënë ndarjet, si thuhet, përjetimet e përbashkëta, me Shkodrën unë jam shumë i lidhur, po me të gjithë njerëzit që kur qetësoheshin në Shqipëri dhe doshin me bë fest, me dashamirësi dhe ndoshta kur demokracia nuk ishte kaq e rrënjosur kjo demokraci, ishin shumë të lumtur që ishim afër dhe kjo na mjaftonte. Pyetja e fundit. Po. Oh. Ke votuar në Francë? Për kë? Atëre, po, hera e fundit që kam votuar në Francë ka qenë para, nuk e di, 2-3 javësh, ishin, si i themin e, bashkiakët, dhe më thëmë, dhe them drejtën lezoa programin vetëm atë ditë, sepse isha shumë i angazhuar, nuk kam votuar për president ende, sepse nuk e kisha pasaportën, nuk e kisha akoma pasaportën, po që shpresoj që të votojmë të gjithë për artin, për njeriun, edhe që mos të harrojmë që gjithë kjo loja e roleve, të pozicioneve në shoqëri, apo të gjitha këto janë gjëra që një ditë do përfundojnë të gjitha. Edhe e rëndësishme është që të lejmë dhe të marrim, përsa kohë jemi gjallë, diçka që të na mbajë më gjatë, plot. Vive la France, vive l'Albanie! Vive l'être humain. Troj njeriu, jo? Blashen Sata dhe Duart Trokitja është e plot, e gjatë, dashamirëse. Faleminderit. Ne Faleminderit. Aty prit ti sa të bëjë një lajmërim të vogël, ne do të takohemi përsëri javën që vjen me të tjerë të ftuar, me të tjera tregime dhe natyrisht me të tjera analiza. Deri atëherë ju lë me snatën e shkëlqyer të Baçezeles, se cilët e sjell pothuaj jazz, mild jazz, Flaka Krelani, një tjetër interprete e shkëlqyer. Shihemi së shpejti. Qytet i fle
këllë.